Dhuli, kishe pyetje për Bledin apo për Dacin? Kam një pyetje, kam për profesorin, po në fakt vlen për gjithë panelin. Dhe vlen për çdo njeri që beson që Spaku është i lirë. Si ka mundësi që Spaku merret me zyrtarët e qeverisë, pasi Edi Rama i largon nga postet qeveritare. Dhe ky është rasti i Sajmir Tahirit, rasti i Vanjush Dakos, rasti i Olta Gjaçkës i fundit, rasti i Arben Ahmetajt, janë raste pa fund. Do me thënë, i largon më para Edi Rama nga postet. I bie, o që Edi Rama është super i zoti dhe i merë vesh gjerat për para gjithë tjerve dhe këtë, si a heqim do të ka aftësit, i gëzoft. Drejtësi me regji, profesor, drejtësi me regji kjo. Por, Spaku në këto vitet e fundit, së pari nuk shuhet për lëvizjet të shpejta me përjashtim të dy viteve të fundit, në përgjithësi ka lëvizje shumë nga dalë, sigurisht procesi përfshin një numër shumë të madh njerëzish, të cilët nuk e kanë gjithë integritetin e duhur. Ti Dhuli thua, Rama i lëshon vetë të Spaku? Jo, nuk i lëshon, ai në momentin kur e shet që janë të ikur, u jep dorën dhe mirë bën. Edhe unë të gjë të bëja. Pasi Spaku e vën dieni Ramën për dosjen që ka, nuk besoj. Fjala Spak, më le ta theksoj këtë sepse kam përshtymin që abuzohet gjithë media. Fjala Spak është një fjalë që po keq përdoret në këtë kuptim. Së pari është aparati i policisë dhe për atë fillimin që thua pse me të drejtë ç'pun ka prokuroria e Vlorës. Në fakt nuk do kishte fare punë, por ajo ka nisë me iniciativë policisë. Dhe policia standarde ka e referon të prokuroria vetë. Dhe në momentin kër e pa që sishte për atët, sepse krimi zgjedhor, jo gjithë veprat penale, të krimi zgjedhor janë të Spaku, vetëm një pjesë vazhdojnë diqin nga rrethet, dhe sigurisht policia aq analiz ka për, mund tjetë dhe ashtu si thoni ju, se prejashtoj, por nuk do ndryshon të gjë në ekuacion. Thelbi është që zinxhiri i hetimit nga i polici të terrenit, dhe tek drejtuesit e policisë, pastaj tek prokurori apo të BKH-ja, është aq i madh sa nuk e ka fajin e prokurorit Spakut nëse rrjedh një dosje apo jo. Të lutem, jo, mos ma kthe më çështje se nuk e kam temë fare Spaku, ndulli se po më defaron nga tema. Duhet të pyesa kur marrëdhëniet Shqipëri-Greqi sa cënohen nga çështja Beleri. Po ky arrestim prodhoi dhe një lajm të mirë. Për herë të parë autoriteti i shtetit shqiptar, për herë të parë autoriteti i drejtësisë shqiptare tregoj se ku duhet jetë vendi që ne meritojmë. Pra, nuk kemi një politikë kombëtare që përulet Greqisë, nuk kemi si rastet e ish kryeministit Nano apo ish kryeministave të tjerë që bëheshin tapet para politikës greke. Për herë të parë kokforcia në thojza shqiptare i tregoj vendin Greqisë. Për herë të parë nuk mbyllën doganat, për herë të parë nuk kemi operacionin i fshesat e migrantëve. Nipi im ka lindur në Greqi, ka të dy në shtetësit. Nuk ka shans njeri ta kthej nga Greqia në nadeun e prindërve të vetë. Pra, kjo të regon që komuniteti shqiptar ati është rritur, është formëzuar, punon, paguan taksa, kemi brezat të tërë të lindur e të naturalizuar në grek dhe shqiptar. Kemi deklaratet Olta Gjaçkës, pavarësi se është larguar, por ishin të mamë deklarata, okej, si macja me miun, por kur nuk e la një minister të jashtë në 2-3 deklarata në advance. Pra, autoriteti i shtetit shqiptar të regon, mund tjetë që merite Ramës, mund tjetë merite klasës politike, pjekuris, pak më intereson, por unë si shqiptar, unë djeva krenar, unë djeva i plotësuar. Në përrujnë në thua, pas kërkesave. Shiko, unë do të temi gjithë nuk është... Në raport me, Greqia ka një Shqipëri më të rritur. Nuk ka një Shqipëri delikate që e zëme shpulla. Nuk do të shojmë Greqin vetëm keq, sepse është për njëta Greqi që ka në mërë Shqipërinë në disa herë. Sa herë janë bylla të dogane, që farë talë e sigurisht edhe shqiptarët kanë ndryshuar, edhe grekët kanë ndryshuar, unë mendoj se është më mirë që ne. Jo, kjo tregon që nacionalizmi grek me brek në Greqi nuk ka më vend në Europë. Nacionalizëm ka kudo, por ne nuk duhet të bijem pre nacionalizmave. Për mua Greqia është një vend mik për Shqipërinë, por po e duam, është edhe një vend partner që ne na intereson dhe aty ne u interesojmë. Ne duhet të punojmë për marrëdhënie të mira. Shiko, ka edhe një gjë, në një marrëdhënie jo të gjithë mund të cilën një lloj. Por ne duhet të bëjmë pjesën tonë të jemi korrekt ndaj tyre.